Përshëndetje të gjithëve, shfrytëzoj rastin me ju falenderu shumë që e këna rrit 90.000 subscribe. Ju kisha lut juve që se këni bo, vazhdani me bo. E ju që e këni bo, mundësisht shpërndoni në video ose kanalin e YouTube-ës edhe thuni shoqërisë tuaj, bëne subscribe kanalin e Baskis, se veç edhe 10.000 për na vynë me arrit qëllimi mi boni 100.000. Ju faleminderit shumë, Zoti ju rujt kudo që jeni. Arifin e poshtë në kofe qoje, o po. A thua është ai munja këtu se? Që që? E, ai mune e raket. Ka ndrruhet kaka. Që që? Jo, bre. Jo, me televizorin kaka të këqyrë. Kush është more? O, që që? Kush është more? Special. Kush a? Beq, a janë. Beq? A i mune qysh jeni? Mirë, ti qysh je? A jeni mirë? Mirë, mirë. A... Qa? Arifi? Arifi në kafe që atje? A, po, e po është, more. A, ani, hajde, qa po rrin n'derë këtu? A, me ardh? Po, hajde, ajo ardh te dera, hajde, Beq. Po, thash aty pasi është Arifi atje mos. Po, hajde, thirrëm që tash vjen edhe Arifi. Jo, jo, hiç mos e thirr, hiç se, s'o gojle se s'po vyn Arifi kurgjo valloj. Ani, hajde, hajde. Hajde, Beq, hajde. A mune qysh jeni? Mirë, faleminderit, Beq. A jeni mirë? Po, po, mirë. Arifi? Mirë, ai që atje në kafe, dul se tha, kam punë diçka e tha, një tha, po shkoj në kafe. E posh, e posh, se sa njëror ka erdha. Po, A një që mira që i këtë? E po është arsyshme me ardhë. Nashta s'po di tash, nashta u duft, Arifa me Miradin me ardhë, po unë kështu e niva për obligim. Temin moral shtetëror që thënë qytetar, me ardhë me bacë, se nashta Une ti menon që s'e di ngjarjen, veç une e di që ka ndodhë në katun atje e tash me ardhë me të kërku kalje, me të kërku falje. Për qa? Në emër, a di që, po, që e kanë pru e mi kateshën në katun atje, po thojnë a di në kanë po. Mazi si kum vero, po, që ata me t'i strolat të rijat, t'i kënaqë. Po që, që ata se, a din e poshtë i ke puna, dhe thash mos po bo ma e madhe, mos i orë puna di të pushka. Krejt, Rifa fajt i kam. Ja, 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 Rifa. Je po krejt, vëlla. Qashtu, ma merr menja mu, sa jam i katesha e kish bishtin sa atje, sa atje, e mja hjek beqën, s'di qa thejke, qyshtu ja, Po ta ngllatisët mi katesha? Jo, bre veç ato po menojnë qashtu po jo ty me pasha Zotin me po të bëj pes mu katesha me miranis që aty nuk i ndrrojnë me Që te Beq, që te? Me ty ai Ajmone. Se po vje keq që po shprehna kështu direkt, po ndul qashtu. Jo, pasha Zotin, mos mojnë myt bile, se s'është tipi jem i mas pari, ti a ke po që është e gotën, kam qenë vocra, kështu që jetë boceta, e kam një farë shije të çuditshme, unë vetë kam qashtu pej vakti, e kam pas, po, unë erdha me të kërku falje në emën të Rifës edhe mu po vjen shumë mirë që ki menim ti për Rifën, që ajo ka qaq aftësi mi bo qëto sene, po, po të siguroj që je gabim se Miradia kejtë të i zinë, se Miradia mu më ka të lësëm, më ti. Unë nuk e di ça të ka Miradia ty, veç ato të rijat ishin ardhë hatra, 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 hatra në katun, se që ku nejtën që shkova në katun se. Miradia bre kish përcjell të situata këtë, ajo i merr informatat se se Rifa ty bën ka aftësi me zitë si farë variantash. Ani pse janë ardhë, unë s'jam kundër, faleminderit që janë ardhë. Janë ardhë e nejtën e doshta me qitë kafe e suka e që besa me t'hollu edhe i pite. Kur tamën shkova, hajt tash të kthehna pak rikfers t'i këqyri, Ti ngaj, kori ngaj, Bëjshin llaf, edhe Arifit ju krujke. Po, po i kruhet dhe dhe atina. Se nuk është, nuk është edhe ai i pafajshëm. Po, puna është qyre, këto dyja kanë hetue që ke orë për Gjermani, atje në Gjermani është një tjetër teknologji. Tjetër sistem i jetës, atje a din që del me burrë të martu me pi kafe, atje s'e kanë gajle, është normal për ta. E këta, këto dyja kanë hetue që kjo, pi hap foret edhe qa pi thojnë, a din, po menon që normal është, se këto e kanë nërsy atë. Arifi tha kish pare, a ka shumë pare, a? Po, pare, ka e si si zalli, be. E qata, se lipke me Arifin me pi kafe, i theke diçka shënemane, hübschemane, shdrypshemane, Po, po, i kisha edhe farë qasi gjermanisht, për theshin të farë hübsche, shdrypshe. Po, po. E tani, tha, Arifi jo, tha, unë e pota me mashtru, tha, me donë me pi një kafe me të, e me ja marrë do pare. Që që? Po, qështu më tha, tha se s'ka menime, tha se unë e ty s'të ndërroj, unë e ty s'të Arif shantazheri, po, me dalë tani mi bo shantazh, mi marrë pare, mi kateshe. E, stive qështu më tha. Jo, e, ko, e, ko, e kum gjoftë Arifin, veç për qështu ty bënë e kum gjoftën e. Jo, që mu s'më ka shku menja, pro, për ashtë. Edhe më kanë kallzu që ka pare. Jo, la tha shuj se kish pare, tha që s'pja di ke s'kejin. Unë me kona si që e këqyri ku ka pare, me na hatën mas pare ty, Mas pari nuk kisha, s'kisha pas arsye, se ti po vallaj, po vje keq që po të them, ti pare s'ki, po, a din edhe nuk ki edhe pa të, po, sikur ajo nuk ki. Jo, s'ka. E në kollë që kisha menu në të paret, kisha ndrru në vend në të, po, jo, pasha zotin për pare, pes jo. pare s'i jepi. Arifi, Arifi, veç të paret. Jo, ma jo, veç. Veç të paret, vëlla, pe, po që shulpike. Arifi. Arifi, thasht, ja, Kuptisin lël të ballit ja qinisi. Po që që hishe remre, pa me bum me bam me me ti kasraf në për abuar këtë rem. Po a ja vlenë beq me shku në burg unë për ta. Pasha zoti mirë e kisë. Ta jetën. Me vro Miradin, Rifin edhe Arifin qojnë burg si me vro njerëz. Po pasha zoti. Qa është të llogari? S'ja, s'ja ka vle po shuj. E qa një va thonë ke qitë njera, ke qitë për pjeta? Kom qitë, ja, kom kojtë në në beq. Po, po, përpjeta e gjuve në i ka? Vallaj veç kështu kom gju pak si përpjetë që ma hella vo që kam gjujti se e madhe. Ana jam Miradia diçka nuk ka mirë, po, po, thojnë që shajt plumit s'ka gjithë. Jo, mëre çfarë shajt plumit, po se ka Miradi. Po, më më falë. Se ka rrok Miradi, po çfarë, po ajo rrëcu, rrotullue. Ka marrë thu një hu që ato që i ngul Arifi do hu, ko, ko qef mi ngul në përabër. E të ka marrë thu ato të dreza. E ka ka ngul në kunës Arifit. Po, kush të gjë. Hej, ku, ku. Se kum pa ngul në këngja së ngul heq, veç e kum pa që u rrotullu ra ba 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 ba. Do këtë beshat për zgaravillë. E, po thash e dridhi të, kënë se dy qysh ke këto ka që Se ka thuj qafën nga unë dresi me moj. Një pasha zoti be që shtë. Ai më une, edhe një herë po të fërkaj kolje, po të kërkoj folje se gjithë po më pështirët. Beq nuk i foli pa më kërku folje ato vetë, kështu, direkt ato vetë. Po, Edhe dhe nisa me të vetë diçka po po më vje keq bre. Hajde bëj vetëm. Se nashta pa lidhje si po të them po. A, a mundesh me ma spjegu një sen se nuk ka kam arrëk për qasaj birës derës t'jova të pi joshti. Ha. A do këtë televizori jo? Jo, beq, ku televizori ka, ku do këtë atje? E qa po do ka për qasaj birës e? Banjë, beq. Banjë? Po, banjë. E, a në banjë ketë, ja? Në banjë kesh, vëlla. Në banjë kesh. A ketë të ndrrua që ketë, të më falë që po Kesh, kesh të ndrru pak, edhe kesh njeri në banjë, beq, për qa shka njeri në banjë? Pasha zoti për aty të ma qitë këtë, më s'pas, s'më pas ka me të pa deshën, këtë në ryshë, do kështë pasha, më falë që po të thamë, unë e këshem të këshyrë në film, a në një kështu ati që për që në... Kësi farë... Po qa me bo beq, nuk do këtë njeri njëjtë si vesh si desh. Pasha zoti këtë në ryshë, do kështë aty edhe me fort, do kështë më falë që po të thamë, a din? Po jo me fort, vëlla, i beq, tu qa dush. Allah, ila ti kë ke konë të nërru atë. Po vëlla, në kërë psa peshe dikën tjetër beq këtë avë, që në jam. Pasha zoti, mu më trëlloj këtë, e po tani farë përshtypje, mos, po, mos jem të po televizorin, në thash naj film jetë të qytë. Jo, jo, beq, që televizori këtë ku është, atje është direkt me banjë. A, jo, po vëlla, i banjë kë ka ty. Atë është banjë. Jo, aj mu unë e bre. Pasha zoti, po të kallzoj. Tash mu, mu ka shtu edhe një. Unë e përpora Një gradë ma shumë tash ajo farë. Pa, unë e përpora beq kur jem kon katën. Që jem kon si qikë, po. E për mas? Po edhe përpara për mas. A, po bënëm për kështu mamati, po. Mamati, edhe për me nrish trupin me bot fort, i marrsha dy cunga. Cunga, të pëtën cunga që shkurtojna për mishtin kafta. E di qa cungë, pas po me para me që ke bo. Edhe ja unë gjithë dy, një, ka një. Baski knej, ka një baski knej, ja u lidhsha kajtuj edhe i shtisha durt në ta. Po? Edhe i kapsha cungat edhe bëjsha bicepsa, tricepsa, katërcepsa. Qa ke bo? Bicepsa, i bëjsha muskujt biq. Tani që të shanë kom, i që sha kom, kështu, mi bo muskujt. Që që të më thonë, a Arifa jam din, pi shtyne sene, dhe me maru e veç kësi, lëng me speca. Po nuk hahen këtu, o beq, nuk hahen bicepse, tricepse. Qa tha diçka speca, spec me... Fitne, fitne kum bu kështu, a din, qysh i thojnë? Jo, me diçka si me speca, tha diçka... O, biceps, biceps i thojnë që ti tulet shtë. Që që? Biceps, këtina i thojnë triceps, këtina i thojnë katërceps, ty be beq ka gjak i nevojë edhe te me hjek dë. O, ja i mone mu me dërë. Se, Se ta ka gja shumë ki nevojë me hjek beq. qysh me hjek? Me hjek borkin beq. Qa me bo pa ta tani? Po me të psu pak beq se ka gja je, je A, po me në me hup naj kill. Po dhe me hup naj kill beq. Po, jo me Ja ke bire. po Arife në farë fidoki. Po bre, dërë se unë të qa, ashtu boj naj farë ushtrime, naj farë atletike, naj Po farë. atletik bën ai që që në mal. S'kaj jëm, s'kaj molit atletik. Qa po thuej? Po valla beq dele Qa zëti lakmi me arve që më vjej noti, se kem në një farë gjelozi edhe në burrat, unë vjej noti me thonë që po bëj si bërret që është se sa herë të livdohet e ta me se je metë si shtangë je metë, aty ja, ja kisha, valloj më të kallzoj lakmi marrë se trupin e ka pidak e ka, Pa, pa. si pit pidak e ke po, A edhe që atë rëp mos me poste hadriqi. pa një me, po i po ty me. Ama kështu e ka lëshu, se pak ka nisë mu gërbo, pak e Po valla po i ka bo vjetë. Unë hala unë ngret po shkoj. Po, po, që po. Po, po, sa Veç, zoti. veç edhe barkun e që mos del për para kështu. E me si Edhe dak. te... Ama s'ki nevojë shumë beq me e që pak është. O, mo me dëra i mune se jem a pak i një shumë kështu. Aha, më fal beq, Allah i lë më fal. Falë të kusht. Që shto beq? E. Qëre? Unë si foli ato, pa orë më më kërku falje ato vetë. Unë e du direkt ato më më kërku falje. E qysh pi bje kjo që fjolla jam, dhe më thonë, s'po s'po vazhit të te aso. Vazhit, vazhit, po tani ato mësuhen që shto. Hajtë se e qoj beqën na. E mu hiq po më bëhe sabë kështu për... Unë e për ty i foli o beq. Po, Të falta jënë. po, Po aty në thuju ka thonë Ajmonja pa Ah. te, jo pa... demek, ti po ma një farinote një farë. Po po. dhe kishe unë po moj noti. E ti e pas ke kuptu që Arifi ka pos për pare. Po për pore ka pos Arifi se më tha dhe te. Apo ta me thonë diçka i mune. Vallohet ka rajt Arifi sa ti pilqeke kështu për i me, që mujta me marrë vesh. Unë se këtë kafe për fullin, ajo kish pa qkep që fort ja kish pa thirrë. O beq, po veshi noti hollë këtë sene se vallohi sot le të merë. Veç Besë dhe të merë? Pa type. Apo jam ngoshta? E, vaj mune, bre. Edhe të rifës veç asi të rifës kulallëshin edhe sa ora era ata i rifën. Që ko të bëj Rifa tash me këtë muhabet? A hic po A, të po, rroka? po, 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 mirë e kise, tani po jetë Rifa, diqysh në si nërmjet. Pa de. Po de, po, po. E, a i mune izën, Rrim beca? ja shkova si pota që të farë muhabet, e thash Që shto mu thuj aty shtë aty në... Mos qa po ki bre be. Po vetë, s'di be, sikur më mëzonë rryma diqysh. Shtë njav të aty në Zekra. zekra thuj, hic pranoj ke ka ti një shbo te majmonja. Qa ashtu më i thonë? Qa ashtu thuj jo? Pa di qa një problem majmune. Qa problemi biq? Unë nuk u gjemi ju kallëzu hiç që më konë këtu, bre, unë e morë, unë në kryen veti e morë Te atë, tu s'di- goja thuj takova. kanë e takova të Mu du. kishem takova ja te furra. Ah. E po ashtu Rajmonën tu... Rastisht. Po, rastisht. Rastisht veç kur është shfaq. Po, veç kur u shfaq Po. edhe... Tani tu bo, Po, llaf, tash i hajt. thash po, edhe ti mos kallëzo thuj me Arifin i shkon. Po. Atyne, thuj jo. Ah. A dhe që Lloj mos me dresi dyshuar. disanet ti pasha zoti. Mos me He dyshuar. qysh si na bo bashkë edhe unë marrë kesh qështu menimet e njëjta ishun përshtat brajmone. Ha jetë e pa drejt bre nonën e jetës. Qysh na mor qaf. E, Mos mi zatet njerëz si përshtaten që janë që thojnë ta trit shpirti binjak. a, Po shkon na përpjek me dëfaj si s'jem kërka hiq me ta. Nuk kombinohem as, nuk merrem vesh as, nuk kem gjuhë për bashkët as. Nuk e dojmë një e tjetër, nëse me dosht. E, që kjo farë. A po qohesh biq? Po, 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 me e që jeca mos se... po vjen Arifi. A ne, unë, E na e bë punën ja, bërllëg. u po, pasha, i pe javësilli unë që ashtu A pe besilli thonë. avte? Ai më unë ja ish nervoz, kështu Po, bëni diçka çfarë? shkoni, shkoni kërkoni falje. Po dhe shkoni kërkoni, a thërrni në telefon, a diçka. Po dhe një farë mënyre me gjetë. Po dhe një me gjetë, po. E, masi po dini me bo kësi varvarjoll, ta shta do të me ditë edhe me kërku falje. Po, po. Mire ki, Ajmone, preksha për, për shnet e për mirë, inshallah. Ane, ane, U, çfarë materiali mirë, ka, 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 vetë është e trasha? Jo, ma ke kap tuli biç. A, më falë, Allah, ile. Ma ke kap bicepse. Që, a që kjo bicepsi, a? Po, që kjo bicepsi. E, Ajmone, ta hosha bicepsin ty. Hajt. Hajde. Hajde, biç. Po, po. E, e, Allah, ile piq tu, hi të do ke, Po, a po. dera qelë të kuku. Po, lloj qelë, besi se më sheli kërë derën kur jam vetën. Po, thua? Jo, jo, se më sheli, se... Jo, më se më shel, vëlla. Tu na besi, tu. Qelë lecë, ashtu sa të mundesh. Po. A di kur, sidomos kur të viju në qështu me thirrë. Po, a? Po, e ty, be. Hajde ditën e mirë, biç. Se është një farë pomje fantastike, Ajmone. Po, a? Po, sha zotë, kështë televizor, jo të kështë. Jo, kështë televizor, unë jam kumbanja. Jo, këtë në rysha, da kështë. Di që është Jennifer Lopez, se si. Ja, sa. A di, unë është të gjumi ma që të këtë këtë farë, po. Ja, bre, ta ka që gjomi në është i bici. A? Ja, bashkë si Jenniferi, ja. Se tash moti si më konë katër me bo bicepse, tricepse. Moti si më konë me ushtrue. Vëllai më këtë rëllume që të farë triceps, katërceps, që kaj. Që? Hajt ditën e mirë. Hajt ditën e mirë. Ai më unë qartë më folë, mos kallëzo që i kesh se taj Jo, po të jo, peqoj çfarë. punë. Ajo, Qa shto të aty në plakave, thuju? po keq kuptojnë, atë se. Pa, po, po, mirë ekipi. Hajt, Hajt, ej, valla. Hajt. Kum kallë, valla. Flokën ta kum qitë. Edhe qështu po due. Ha pe shkë këshyre mi kateshën. Shë vallahi, billahi. Dhe i ke triceps, katërceps. Jo triceps e katërceps, po ai mund një kohë 48 ceps. Jo vallahi, billahi. Hej, ku së në qillaj na fogë, bre, dresi. E qështu pasha mixhën, të sumet, tjetër sen, veç me boa si farë. Qyshe, qysh për e besit gjithë, po ja veç ja kam problem. O Arif, shro be qa fshis, shro se ty be një të bo sen, bo është. Gëtë, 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 gëtë. Po ka dole vallë, do, me thyen fyt, je po ha. Një mama bre se ti me atë nga ndresi telefonit të në ditën që edhe me miradin që po flet. Ha. Qa duhet me bo në fund? Këtë fund? Po. Me shtu venat me ro me fjetë, kësë me zëtë Allah se t'ja jep. Kë tro, qopa jo rabi. Oj, qurë. Fund videos aty në Youtube që duhet mas kur kryet video me prej katë farë. A vallohe, vesh pa më ngështa në besh, pa se di unë, të rëdjolën. Të rëdjolën, së vesh pa më ngështa. Haris! Po e vërbat që të. Gëtë, gëtë, gëtë. Qa duhet bra dik në aty që në Youtube që duhet me prek ato me të kuse që është aj qyshe ku emrin ajo? Subscribe, a? Sup edhe scrub e bëni aty? Qysh subscribe, që i të thonë babgjysh? Po, tha subscribe. Subscribe! Su, subscribe, për i thet kë. Që po thu sup e scrub, vallohet. Subscribe. Edhe gjermanisht. Unë e di e besh për i thëshën u boneren. Mos harroni jo që janë për Cili njëri joshta. bre që i të thonë? Po jo bre njeri, ata që janë për joshta me prek me bu u boneren. Ah, U boneren. Gjermanisht ka ka ajo. Gjerman. Ha. Gjermanisht është aboniren, ju që jeni në Gjermani e bëni aty aboniren edhe tani vetë YouTube ju kallëzoj ku e qesëm në naj video të re. Edhe edhe djoli po tha që është të banë sup edhe subscribe, pas o zëte. Po, sup edhe scrub, po. Bane, mos harroni Keni aty me të kuqe, po me, me të kuqe. E, të kuqe e keni po thotë ti. Po, prekne, mos shëtoni, prekne se Pa, në qësh. a, pa pore me bo ajo? Po. Pa pore ka ka me bo. Mos harroni e bu subscribe. Arif, Hej, kush i shkrimi dritat bre? ta drita bes. Jo, ma paska, mi pas kam shil syt me plestar kishe u bo terr. O, ai shirri po qu se është. Tash të mos harroni, Ha, e bëni super skrapa që. edhe u boneren. Mos harroni lëke se valloj pa pore është të besh, po thot djoli pa pore. Edhe na shyhe neve, kanë më kënoq, e kanë më kënoq. Se, s'po më ja centirat kjo. Se kur s'ka ditë më ja centirat, a din? E, centirat ja aty. Pa e fëllesht.